Koleg ve yunzorun pun madje dhe hiçlar nga baza e tyre. Një veture policisë u aksidentua me atë të kampionës botërore të judos, Majlinda Kelmendi, në rrugën Luan Haradinaj në Prishtinë, fare pranë stacionit policor. Vet sportistja ishte drejtuese e veturës e tipit Porsche. E në fakt, si thonë dëshmitarët, këtë përplasje automjetësh e shkaktoi policia që po lëviste me një shpejtësi më të madhe. Policia kanë këtë gjë shpejt, edhe kje dhe në erë kini. I korë policia kësojnë e kam shu, edhe se kje faj kur gjë nuk pa. A ne si kam shu, ta ne e ka bojt kjerën kitë onë në knejna. Base jo vetëm për faktin që ishte faj i zyrtarve policor, por forcat e rendit u treguan fort të kujdesshëm me yllin e gjudës, që ajo as mos të dilte jashtë makinës, derisa edhe disa nga procedurat i kryen duke qëndruar në vetur. Kjo ndodhi në mesdit bëri që komunikacionit të bëhet kaos e kolona të kryohën në të dy anët e rrugës. Ekipi Klan Kosovës jashtë kamerës bisedoi me gjudistën nga Peja, e cila tha se është në gjendje të mirë. Edhe trajneri Driton Kuka ka konfirmuar për televizionin se Majlinda Kelmendi nuk ka psuar lëndime fizike dhe se aksidenti ishte vetëm me dëme materiale.